Ministri i Punëve të Jashtme Tim Çomucunski është gënjur nga deklaratat e fundit të bashkëkryetarit aktual të Komisionit Historik me Bullgarinë, Draghi Gjorgjev. Historiani në një intervistë televizive tha se është i pakënaqur me qëndrimin e qeverisë dhe nuk dëshiron të jetë më pjesë e komisionit, veçanarisht për shkak se kryeministri Hristian Mickoski i ofendoi antarët me deklaratën se nuk i mbrojnë interesat kombëtare të popullit maqedonas. Dhe nuive gledam edhe naučnik koji što je angažiran i dosta korektno platen od strana na državata da vrši naučna rabota, kako se obidova sebe si politički da se profilira. Si pas Mucunskit, deklaratat e këtila të shkencëtarëve minohen pozitat e politikës e jashme dhe si shton, me gjeste të vogla mund të shkaktohet dëm serios interesit të shtetit. Të ministrit imame legitimitet od strana na gregjanite, donosime politički odluki, a naučnicit imaat ovrska da vršat naučna rabota. I iskreno sum razočaran od takviot pristap što go gledam denovive. Ministri bëri të ditur se në javët në vijim do të ketë ndërim kuadrosh në komisionet me Bullgarinë, por edhe me Greqinë. Megjithatë, ai thotë se përbërja aktuale e komisionit të përzier historik nuk do të ndryshohet të rësisht në mënyrë që të ketë vazhdimësi të kuadrove. Jo zyrtarisht, disa prej antarëve aktual nuk do të vazhdojnë kontratat e punës që skadon më 15 shtator. Takimi i radhës mes historianëve maqedonas dhe bullgar është saktuar për më 18 shtator në Shkup, dhe si shta Gjorgjev, puna është bllokuar për temën e Goce Delçevit.